Përshëndetje, po paraqitemi nga fshati Dumnicë, jena te familja e Veli Halilit, sot kemi ardhur me dorëzu çelësat e shtëpisë të re. Zotri Veli, që urdhnoni? Zoti ju shpërbleft gjithë kontribuesve. Zoti kurrë mos ju mos ju humbt fjala bik me fjalën e Hoxhë Halil Kastratit. Zoti ju rujt ja Rabbi. Tashmë veç jena në ambientet e brendshme të shtëpisë Velijes, vizitën e parë ka qenë kështu. Selam alejkum. Qysh je si je? A je mirë, a je rahat, qysh po kalon? Pse, pse me emocione, qysh jeni? A jeni mirë bukuroshe? Mashallah, qysh je? Pse me emocione për po na pret? Se kena prit qëto që vjetë. Ku shumë mundu, inshallah Allahu ju shpërbleftë shumë me fëmijëve. Dy djel i kam, domethonë, në qëtë shpi edhe Grun edhe unë. Djali i madh është i domë, domethonë të bënëm kogja kallabllak. Para 3 muje, kemi jetu një shpi tjetër me qera, po ai pronori e rrëzoi atë shpi, tash që 3 muje jemi qëtu jemi, kemi pas pak vështirësi. E këtu a jeni me qera është e juve? Me qera jemi këtu. Edhe këtu? Po. Po, mirë jem, në masë rahatu mirë jem, se një një muj ditë s'kena pas, ku ka me shku, tek me, tek me shku. Të jem lajmëru, edhe të arbresha, falë besojna, më ka mirë pritën. Po, qa ka mujtë, ka bo, qa s'ka mujtë, s'munet. Qysh po jetoni? Si krejt dynjaja edhe na, po pak me vështirësi, normal, si për të tonë edhe për neve, qashtu. Pa baravatëm. A punon nëse? Vallahi me punu, punojmë, çka të ka me punu, punojmë. Tash është sezoni e specave, millën specat, qështu me grua punojmë. Ka herë ma shumë vetë se me grua, qështu. Zoja e shpisë, na prite me emocione, tha se kom prit që vjen. Pse ato emocione? Pse më lodhë, ma që 16 vjetë? Me qira? S'po shkon jeta shumë ma, jam e smutë. Diabetit. Që e kom pas ato të keqe. E kom hek. Tash po pritet edhe tjetrën e kom po m'doket. Për mua shumë. Shumë. Jeta sokak. Që që shta burri. Po falë Zotit, i kofë shumë falë. I ndritit, Shalës Bajgorës, edhe Tofës. Ai ma gjetën qëtë shpi, edhe më hatu. E zi që ka me shku me fmi. Në 2007 imi kom pa dalën nëpër Evropë. Tanaj mas 2007-ës nuk mujtë më rahatu u kthymë. Nuk patu më ta shku mu kthy, ta vllazë. Ku keni jetu para se me jetu me qira, keni pas shpi t'juj në herë? Këtu në Maholl, tash ka live, tash te e din ku janë, aty janë katër vllazni një ari ven. E kanë maru një shpi që ashtu, Dikush një dhomë, dikush dy dhoma, kështu që mu mra me dalë prej atyhit me qera. Kjo është jeta jem. A ka ndodhë njëherë mos me pas me pagu qeran? Ka ndodhë që ju me hi kredit për me la qeran. Mrena 24 ore, U dasht me hi kredit për me la qeran. Për 3 muj ditë. Na kena ardhë me ju një shpi. Po bojmë me shpi të re. Allah ju paguft. Juve, kontribuzve. Kemi një marrëveshje me komunën e Podujevës për ndërtimin e 5 shpive. Edhe emrin e juj e kena gjetë në atë listë që ju ka përzgjedh komuna për mu bo me shpi. Është në bashkëfinancim, 10.000 euro e jep komuna, pjesën tjetër donatorët përmes Jetima Ballkanit. Juve për hajr u koftë. Faleminderit shumë. Allahu ju shpërbleftë. Po më edhe më mirë që jeni konë listën e kohës për hajr u koftë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kjo është për ndryshe shtëpia e tretë që unë sot në Podujevë nga memorandumi bashkëpunimit. Bashkë me kryetarin ju përshëndetemi, lutemi Zotin me ju shpërbly me gjitha të mirat. Na po vazhdojmë te familja radhës. Kryetar, faleminderit. Mu merr mirë që e keni përzgjedhur. Unë jam shumë i kënaqur, hoxhë që kemi rastin që edhe një i përzgjedhur t'i takoj komunitetit pakicë te ne, dhe unë besoj që është ndoshta prej mundësive më të qëllura për me mujtë me qenë përfitues. Veç për hajr u koftë. Ju faleminderit shumë. Veli, ndryshim i madh. Po, elhamdulillah. Falë juve edhe kontribuesve t'jove. Zoti kurrë mos ju hupt. Ndryshim është që me m'i dhonë Zoti edhe 5 jeta, Unë s'kisha mujt qëto me bo. Zoti ja Rabbil Alemin ata që i kanë të smut Allahu i shëroft. Ata që i kanë të vdekun Zoti ja Rabbil Alemin i mëshiroft. S'kam ça flas më shumë. Zoj, po të shohim pak tash lot gëzimin ashta. Po, po faleminderit shumë për juve, për Ali Kasatit, punës, koordinatorëve. Allahu ju shpërbleftë kush u munu për këtë shtëpi. Nëse më lejoni edhe unë pata me harru edhe komunën. Edhe komuna e Podujevës ka dhënë kontribut për gjitha familjet tu, po edhe për mue, kisha dashtë edhe kryetarin e komunës, me gjithë ata stafin e tij, sekretaresha, që na kanë mundësue, bile sado kudo, një kulm mbi kokë me pasë. Shumë më kanë kënaqur. Unë që 12 vjet jam pa shtëpi, nëpër shtëpia të tuja. Jo pak, po shumë për stepi neve na kanë lehtësuar. Jena kon kerr shumë e pat edhe jo. Po faleminderit shumë për krejtve, Allahu ju shpërbleft. Një cent kush e ka dhënë, shumë faleminderit. Kush i ka smut, Allahu ja shëroft me të tanët ja Rabbi. Vallahi me padurim. Vallahi me padurim. Kohën e e e lirë gjithmonë një nëpër oborr kështu e kanë e kanë kalue deri më sot. Na e falënderojmë edhe na Komunën e Podujevës të cilat e kemi pas memorandum bashkëpunimi me ta. Listat për këtë familje do dalin në rrjetet sociale kur të bëhet rasti publik. Zoti ju shpërbleftë. Zoti Veli, për hajr ju koftë. Hajr paç, ju faleminderit shumë. Për hajr ju koftë, inshallah gëzoni. Faleminderit për juve, Allahu ju shpërbleftë. Na po i lëmë me punë të shtëpisë drejt.